Në të gjithë teritorin e Makedonisë së veriu, deni më tani janë vaksinuar 1.694.373 gjyëtarë. Prej tyre 794.666 gjyëtarë me të dy dozat e vaksinës, nërka që dozën e trete kanë marë 70.937 gjyëtarë. 57% e popullësisë së rritur janë vaksinuar vetëm me një dozë, 27% me të dy dozat, 39% e popullësisë së përgjishme ka marrë vetëm një dozë, 38% e popullësisë së përgjishme është vaksinuar me dy doza, ndërka 57% e popullësisë mbi 20 vjeqë janë vaksinuar me dy doza vaksinash. Të dhënat e siguruara nga Ministria e Shëndetësis të regojnë se 796.235 qyetar janë vaksinuar me vaksinat kineze Sinopharm dhe Sinovac. Për momentin kemi rrët 6.000 dozat të vaksinës Sinovac. Deri më tani janë aplikuar 492.694 vaksina nga Sinovac dhe 303.521 nga Sinopharm. Imunizimi në Republikën e Makedonisë së Veriut ka filluar zyrtarisht në prill të vitit 2020 me vaksinat e Sinovac. Ngarkesa a parë prej 200.000 vaksinash më në aeroportin e Shkupit, e pritur nga Ministri i Shëndecis Venko Filipqe, ku mori pjesë dhe ambasadori i Kines në Republikën e Macedonisë Severiut. Ndër të parët jo u vakcinuan me vaksinat kineze ishin Kryeministri i Vendi Zoran Zaev dhe Ministri i Shëndecis Venko Filipqe. Ndërka që dhe Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan, Kryeministri Jordanes, Presidenti Indonezian dhe personalitetet e tjera me emër të më shumë së 10 shteteve e kam pranuar publikisht vaksinën kineze shumë shtetet duke përfshirë Emiratet e Bashkuara Arabe, Serbia dhe Hungaria u furnizuan me vaksinë kineze dhe filluan vaksinimin.